Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Ambra Alimeta, presidente e qeverisë së nxënësve të shkollës Abdyl Paralloi në Elbasan, si dhe përfaqësuese e Drapit të Korçës. Unë jam sot këtu para jush për t'ju përcjellë zërin mbase disi të ndrojtur të bashkëmoshatarëve të mi, si dhe për të ndarë me ju një pjesë të vizionit dhe horizontit tim. Unë nuk jam këtu për të kërkuar thjesht një votë, shkrim në një copë letre, por dua besimin dhe mbështetjen tuaj reale. Pavarësisht vendimit që do të merret sot, mbetet i pandryshueshëm fakti se ne të gjithë do të ndikojmë shumë në motin e ditëve të ardhshme. Unë nuk premtoj një ndryshim të menjëhershëm, por një nga ato risi që do të përpiqem të sjell, ndonëse jam ende në hapat e parë të karrierës, është nisma Një ditë në profesion, e hartuar nga unë me qëllim që t'i jap më shumë jetë qëllimit të vërtetë të arsimit, që është përgatitja për jetën, zgjedhjet tona dhe rolin që ne do të kemi në shoqëri. Ndaj në vazhdimësi të këshillimit dhe orientimit të karrierës, kam menduar që profesioni të jetë më i prekshëm sesa thjesht një studim i jashtëm. Për këtë arsye, në bashkëpunim me drejtorinë e shkollës, mësuesin e karrierës, këshillin e prindërve, si dhe me mbështetjen e ZVA-ve, të realizojmë këtë projekt, Një ditë në profesion. Që në fillim të vitit, nxënësit do të ndahen në grupe sipas profesioneve që ata pëlqejnë. Më pas do të bëhet lidhja e bashkëpunimit me biznese dhe institucione të ndryshme. Të gjithë do të kemi mundësinë t'i prekim, t'i shohim dhe t'i ndjejmë nga afër profesionet që ne dëshirojmë. Jo vetëm kaq, por në fund të çdo muaji të gjithë nxënësit që e kanë prekur nga afër eksperiencën, do t'ua përcjellin dhe do t'ua shprehin të tjerëve emocionet dhe përvojën e tyre. Vit pas viti, duke bërë këtë aktivitet, nxënësit do t'i ndryshojnë mendimet në lidhje me profesionin që duan dhe do të qartësohen. Qëllimi i kësaj nisme nuk është vetëm njohja nga afër me profesionet që ne pëlqejmë, por një ide më e qartë për të na orientuar për zgjedhjen tonë, si dhe përshtatja dhe socializimi. Kjo do ta bëjë zgjedhjen më të rëndësishme të karrierës, mbase edhe të jetës sonë, më të lehtë. Për momentin, me aq sa unë kam kuptuar, mendoj se politika nuk do të zërë pjesën kryesore, më të rëndësishme të karrierës sime, por ama, meqë e kam këtë mundësi dhe këtë privilegj, dua që të lë një gjurmë në këtë institucion të rëndësishëm si Parlamenti, duke e mbyllur këtë fjalim me një citim timin. Duke thënë sot një fjalë të thjeshtë, por të lirë, nesër marrim nismën dhe shkruajmë historinë. Dua gjithashtu të shtoj se pavarësisht çdo ndryshimi klimatik, fryma e bashkëpunimit do të jetë flladi i lehtë, por i qëndrueshëm që do të ledhatojë flokët tanë në ditët në vijim. Një zë jam unë, bashkë jemi shumë. Faleminderit për vëmendjen. Para se të largohem, dua të shtoj që tani që jam këtu në këtë foltore, kuptova se nuk është aq e thjeshtë sa ç'mund të duket nga stolat tuaj dhe shpresoj se do ta merrni në konsideratë këtë gjatë kohës që do të bëni votimin. Edhe një herë shumë faleminderit. Faleminderit, do të vazhdojmë me Gesiana Prendaj. Të dashur përfaqësues të shkollave, të nderuar përfaqësues të Parlamentit dhe Ministrisë, unë jam Gesiana Prendaj, nxënëse e shkollës nëntëvjeçare Gjergj Kastrioti Lezhë dhe përfaqësuese e Drap Lezhë në PNSH, e sot duke kandiduar për postin e nënkryetares së Parlamentit të Nxënësve të Shqipërisë. Parlamenti është një platformë e shkëlqyer për të shpalosur dhe aplikuar idetë tona mbi përmirësimin e përvojës sonë në shkolla. Dhe unë e shoh këtë kandidim si një mundësi të mirë për të realizuar idetë e mia. Por, cilat janë idetë e mia? Unë dua arsim cilësor dhe shkolla aktive. Ëndërroj për klasa interaktive dhe praktike, me eksperimente në laboratore, me aktivitete, me materiale plotësuese si video apo dokumentarë, si dhe me shembuj konkretë. Kështu, klasat do jenë më argëtuese dhe konceptet do t'i kuptojmë në vend që t'i mësojmë përmendësh. Për më tepër, ndodhemi në kohën e inteligjencës artificiale, ku robotika dhe programimi janë shumë të rëndësishme dhe mendoj se këto klasa duhet të bëhen pjesë e nxënësve që në moshë të hershme. Një tjetër synim i imi është edhe zhvillimi i më shumë aktiviteteve artistike, konkurseve, olimpiadave, si dhe kampionateve sportive, për ta mbajtur rininë aktive, të bashkuar dhe të shëndetshme. Dhe nëse doni që të gjitha këto ide të bëhen pjesë e ndryshimit, atëherë vota juaj duhet të shkojë për mua. Unë Unë e besoj se udhëheqja nuk është pushtet, është përgjegjësi. Nuk është të jesh mbi të tjerët, por të jesh pranë tyre, t'i dëgjosh, t'i kuptosh dhe të veprosh me ta me ndershmëri dhe dinjitet. Le të punojmë së bashku për një shkollë që na formon për jetën, jo për provimet, për një arsim që na nxit të veprojmë, të kuptojmë dhe të guxojmë. Unë nuk premtoj mrekulli, por premtoj përgjegjësi, zë të fortë për secilin prej jush dhe punë të palodhur për t'i kthyer këto ide në realitet. Së bashku mund ta ndërtojmë ndryshimin, së bashku mund të ndërtojmë shkollat që meritojmë. Faleminderit. Faleminderit, do vazhdojmë me Kejsi Muça. Të nderuar përfaqësues të ministrisë dhe ju kolegë delegatë që sot mbani në duar të ardhmen e këtij parlamenti. Unë jam Kejsi Muça, nxënëse e shkollës nëntëvjeçare Picar, e zyrës vendore arsimore Vorë dhe përfaqësuese e DRAP Tiranë. Unë sot nuk jam këtu për të kërkuar një titull, por për të bërë zërin tonë të ndihet sa më shumë. Unë mendoj që është koha që Parlamenti i Nxënësve të mos jetë thjesht një listë emrash, por një forcë reale ndryshimi. Tani, rinia shqiptare është zëri që sot kërkon llogari, por është forca që nesër do të mbajë peshën e këtij vendi. Unë kandidoj për postin e nënkryetares jo për një pozicion, por për përgjegjësi. Zëri i nxënësve duhet të ketë peshë dhe ndikim real. Tani, Parlamenti i Nxënësve nuk do të jetë një dekor nëpër foto, por motori që vë në lëvizje ndryshimin në bankat e çdo shkolle të Shqipërisë. Vizioni im për këtë mandat mbështetet në tri pika kryesore, që aspak nuk bëjnë kompromis. E para, barazi rajonale. Çdo bashki duhet të ketë të njëjtën peshë mundësie si ajo e qendrës së Tiranës. Zëri im do të jetë zëri i çdo shkolle që ndihet e harruar. Gjithëpërfshirja, barazi absolute. Çdo nxënës do të ketë hapësirën e tij për të shprehur mendimin lirshëm e për të marrë pjesë në projekte të ndryshme. Duhet të mbani mend që çdo mendim ka vlerë e çdo zë ka një fuqi. Mbrojtje dhe siguri. Do të loboj fort për një rrjet komunikimi drejtpërdrejt me ministrinë, ku problematikat e nxënësve të mos shihen si një ankesë e radhës, por prioritet absolut. Unë do të them kaq: votoni Kejsi Muça për një rini që nuk pret, por vepron, për një parlament që nuk premton, por udhëheq. Do të thoja, nëse doni të votoni për një emër, keni shumë, por votoni për atë që do t'i përvesh mëngët e do të punojë për ju ditë e natë, pa u lodhur. Do doja të thoja që politika nuk është arti i së mundshmes, është arti i të bërit të mundshme atë që është e nevojshme. Zgjidhni guximin, zgjidhni ndryshimin. Faleminderit, ju uroj shumë suksese. Faleminderit Kejsi, do vazhdojmë me Rea Lila. Përshëndetje të gjithëve, jam e nderuar që të jem sot para jush. Unë jam Rea Lila, nxënëse e klasës së 8 në shkollën nëntëvjeçare Avni Rustemi Tepelenë. Jam kandidate për nënkryetare e Parlamentit të Nxënësve të Shqipërisë dhe vij nga DRAP Fier. Sot nuk jam këtu vetëm për një titull, po për të qenë zëri i çdo nxënësi. Besoj se një përfaqësues i denjë arrin shumë përmes bashkëpunimit, përkushtimit, mbështetjes dhe gjithashtu duke pasur guximin të kapërcejë çdo sfidë me të cilën përballet. Unë vij nga një qytet i vogël si Tepelena dhe e di se sa e rëndësishme është që çdo zë të dëgjohet, pavarësisht nga vendi që vjen. Dhe ne si mund ta bëjmë këtë? Ne mund ta bëjmë këtë duke krijuar mbështetje dhe besueshmëri, ku secili prej nxënësve të ndihet i lirë të thotë opinionin e tij, pa u gjykuar nga askush. Një nga qëllimet e mia kryesore është të krijojmë një urë lidhëse midis nxënësve dhe shkollës, ku të gjithë të bashkëpunojmë për një arsimim sa më cilësor dhe një mjedis sa më motivues për të gjithë. Gjatë gjithë rrugëtimit tim më ka ndjekur një moto e thjeshtë, por shumë e fuqishme. Bashkimi është forca jonë më e madhe. Të bashkuar, nëse mbështesim njëri-tjetrin dhe nëse besojmë te zëri ynë, ne mund të sjellim ndryshimin. Dhe ndryshimi fillon nga ju. Unë jam gati të punoj për ju dhe me ju. Tani më duhet edhe besimi juaj për një kapitull sa më të ri, ku zëri i nxënësve të ketë peshë dhe të krijojmë një vizion sa më të qartë për secilin nxënës. Sot zgjedhim besimin dhe nesër ndërtojmë të ardhmen. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, do vijoj me Sara Klosi.